Pas aneksimit nga Mali i Zi me 26 nëntor 1810-ën, ulqini stagnoi në zhvillim, përsëri mbeti në marginat e historisë. Kontinuiteti u ndërpre, trashëgimia filloi të shkatërrohet në mënyrë dramatike. Administruesit e rinj nuk mund të kuptonin shpirtin dhe dëshirat e urqinakëve, por as planet e tyre nuk përputheshin. Derisa banorët e këtij qyteti donin të mbeteshin ata që ishin dhe të punonin për prosperitetin e vet dhe prosperitetin e bashkisë së vet, pushteti bënte përpjekje që t'i varfroi dhe t'i asimiloi ata. Në të parën ja arritën qëllimet, në të dytën jo. Kur malezezet e morën ulqinin, ai kishte rreth 170 velanie, ndërsa jo më shumë se 30 vjet më vonë ky numër ra në 15. Pushteti Malazez me një politik të paramenduar e përkeqësoi situatën, edhe pse pas aneksimit zyrtarët thoshin se ulqinakët nuk do të kenë detyrime ushtarake, urdhëruan që çdo mashkull i moshës 18 deri 50 vjeçar duhet të shërbeje patjetër në ushtrinë malazeze. Një urdhër të tij pronarët e anijeve, antarët e familjeve të tyre dhe të ekipazhit, rreth 900 persona, refuzuan dhe u detyruan të shpërnguleshin në Shqipëri. Ulqini në vitin 1912 kishte diçka më pak se 4000 banor. Prej tyre pothuaj 1/3 e bënën jo shqiptarët. Më parë se Mali i Zi aneksonte, ulqini kishte rreth 7000 banor, të cilët pothuaj që të gjithë ishin shqiptarë. Në Shkodër dhe në qytete të tjera në Shqipërinë pas viteve 1878 dhe 1880 emigruan 413 familje që përbënte pothuajse gjysmën e popullsisë së qytetit. Pronat e tyre pushteti malazez i ndante pa kurfar sistemi, kryesisht 10 deri 20 rall tokë në fushën e ulqinit. Tokë ndahej sipas dëshirës së atij që e kërkonte ose e kishte të njohur atë që e ndante. Madje në fillim të vitit 1910, kuvendi në Setin, për të forcuar siguria e shtetit të zgjeruar në zonat kufitare, pruri ligjin për ndarjen dhe shfrytëzimin e malit të Brinjës. Nga kjo zonë janë dëbuar rreth 350 njerëz. Pjesa më e madhe e tyre iku në Shqipëri dhe në fshatin Amull në zonën e anës së malit, e cila deri në vitin 1912 gjendej në perandorinë turke. Në zgjedhjet e mbajtura në vitin 1911, votuan vetëm 1/4 e atyre që kishin të drejtë vote. Nëse më parë kemi të cekur se jo shqiptarët përbënin 1/3 e banorëve të qytetit, atëherë është e qartë se numri atyre shqiptarëve që tregonin besnikrinë ndaj pushtetit autokrat të Kralit Nikolës ishte tepër i vogël. Pushteti Malazez përpiqet dhe dëshironte që gjithmonë në mesin e shqiptarëve të ketë njerëzit e vet, duke u shpërblyer me para dhe pozita për besnikrinë e tyre. Po ashtu i shfrytëzonte për planet e veta për coptimin e Shqipërisë dhe çlirimin e Shkodrës. Andaj edhe Kralj Nikola armatosi dhe ndihmoi në të gjitha mënyrat kryengritjet e fisëve malësore në Shqipërinë veriore gjatë viteve 1911 dhe 1912 kundër pushtetit osman. Madje në Cetin në korrik të vitit 1912 u zhvilluan bisedime në mes përfaqësuesve të Malit të Zi dhe perandorisë osmane për ndërprerjen e kryengritjeve të shqiptarëve. Mirë po Mali i Zi ndaj shqiptarëve u thoqi një politik jo korrekte. Kështu në tetor të vitit 1911, ushtria malazeze e hoqi me dhunë flamurin shqiptar që ishte ngritur në Tos në qendrën e Malsisë. Populli malezes për qërimin definitiv të hesapeve me Turqit, u mobilizua me propagandën e fuqishme që bëhej në shkolla, si dhe me prallat se Shkodra gjithmonë ka qenë pjesa Malit të Zi. Duke mos e kuptuar se kjo pikrisht ishtë një grack për Beogradin, që nuk e përkrahte, Kralj Nikola i moshuar dhe me ambicje të smura, Sërbi si moteri propozoi që të mos lejojnë që të kryohet një Shqipëri e pavarur, dhe se kryengritjet e shqiptarve të shfrytëzojnë për të ndarë Shqipërinë dhe Kosovën. Mali të Zi, sipas propozimit të tij, duhet i takon rafshi Dukagjinit, Prizreni, Shkodra dhe gjysma Sanxhakut, ndërsa Sërbis gjysma tjetër e Sanxhakut, Kosova, Shkupi, Dibra dhe Durrësi. Ulqini me rrethinën e gjerë
gjatë tërë ati viti ishte kamp ushtarak. Në këtë hapsir ishin vendosur dhe 8.000 ushtarë të cilët në sinjalin e gospodarit Nikolës përgatiteshin që përmes malit të Taraboshit të vërsulen drejt pushtimit e shkodrës. Urdhri për të filluar operacionet erdhi me 24 shtator të vitit 1912, kur mali i zi shpalli luftë Turqisë. Serbia këtë e bëri 10 ditë më avon. Me njëherë u pushtua zona tepër pjellore anës së malit, ku në rrëth 20 fshatra jetonin rrëth 7.000 shqiptarë, si dhe disa pjesë të krajus. Është evidente pra se dëshira për grabitje teritore është të reja dhe lajmi se po pregadite i shpalja pavarësisë së Shqipërisë, e shtyet Cetinën dhe Beogradin që, në kundërshtim me mençurinë ushtarake, në vjeshtë të hynë në një luftë të re. Mirë po, trupat malezeze dhe serbe përparuan shumë shpejt, kështu që me 7 shtator ushtria malezeze pushtoi Shëngjinin dhe Lezhën, në mënyrë që të siguroi ushtrisë serbe deportimin më të lehtë në drejtim të Durrësit, të cilin ajo e pushtoi me 29 nëntor. Shkodra në 6 muajt e radhës përjetoi dramën më të madhe në historinë e vet. Gjatë këtyre përleshjeve, pushteti malezez kundër dëshirës së tyre mobilizoi shumë ulqinak për të luftuar për pushtimin e Shkodrës, ndërsa anijet e tyre i përdori për nevojat ushtarake. Kështu për shembull ania Princ Mema, prone ulqinakut Mustaf Balezi, gjatë vitit 1912 u vua nën flamurin malezez. Ekuipazhin e paguan të ushtria malezeze, sikur anijet të gjenden në lëndrim të lirë. Pas përfundimit të luftës, ju kthye pronarit. Sido që të jetë, ulqinakët nuk e kishin as pak të lehtë të mbijetoni në vatrat e tyre në rrethana të tilla, po së çërisht kur dihet se gjatë tërë historisë së tyre ishin të mbështetur në Shkodrën, e cila gjatë 2000 vjeçare gjysëm ishte qendër kulturore dhe politike e popullit shqiptar. Mirë po, me besim, dorim dhe tolerancë, megjithatë ja arritën që të mbijetojnë në këtë vend të rrahur nga erërat. Shkencëtari rus Pavle Apollonovich Rovinski, i cili qëndroi gjatë në Ulqin, shkruan se ata posedojnë karakteristika të veçanta të cilat malezezët nuk i kanë, siç janë zgjuarësia, dashuria ndaj punës dhe kënaqësia në mas të caktuar me nevojat materiale jetësore. Mirë po, edhe përkundër të gjitha këtyre, pushteti përjeton të shqiptare si trupi huaj. Nuk është larë koha kur ata do të zhduken tërsisht. Kjo do të ndodhë dal nga dal, po thuaj në mënyrë të padukshme, shkruan të vojvoda Simo Popovic. Kjo fatmirësisht nuk ndodhi, sepse edhe Popovici erdhi në përfundim se ulqinakët e duan vendin e vet jashtëzakonisht. Ulqinakët pothuaj të gjithë janë detar, ata të cilët nuk marrin pjesë në lëndrim, kanë nga një copë tokë, kryesisht ullishta, gjithashtu edhe pemishte dhe bahçe. Të gjitha këto së bashku me magjinë dhe rehatinë e jetës pranë detit të ngrohtë kanë zhvilluar tek banorët e Ulqinit besnikrinë e papërballueshme ndaj vendit të vet. Shkruan Rovinski. Ulqinakëve në kohën e shpalljes së pavarësisë së shtetit të vetëm u mbeti që të mbijetojnë me kujtimet në lavdinë e vjetër, që edhe pse në frikë të vazhdueshme, të përpiqeshin të ruajnë gjuhën e vet, traditën dhe adetet, gjithmonë me shpresën se e ardhmja më e mirë do të vijë patjetër. Pikërisht para një shekulli shkencari çek, Josef Jan Svatek, në mënyrë profetike shkroi: jam i sigurt se nuk do të kaloj shumë kohë dhe se me rritjen e numrit të mysafirve, Ulqini do të tej kaloj mungesën e komfortit dhe atëherë do të bëhet njërin nga këndët më të bukura të Adriatikut, po ashtu edhe më romantiku. Kështu edhe ndodhi. Fal Zotit, sot në Ulqin proporcionalisht jetojnë më shumë shqiptarë se sa 100 vjet më parë dhe me dinjitetin festojnë jubileun e madh të shtetit shqiptar.